gjithkombëtare, gjithshqiptare, gjithashtu brenda kopertinave të kësaj enciklopedie me emrin Barazita Dheut janë prezentuar në mënyrë të hodhësishme, faktike, faktografike edhe 39 imamët, 39 hoxhallarët, të cilët ranë me pushkë në dorë për lirinë dhe për pavarësinë e Kosovës. Në momentet e caktuara, kur filloi lufta e UÇK-s, ata i lanë edhe ligjërimet e tyre në institucionet në tempujt fetar, të tempujt të dijes, të ligjërimet dhe të edukatës, i mbyllën xhamit përkohësisht dhe morën armët dhe me armën e dorë ju bashkuan kushtetit shkrimtare të Kosovës, u që për me bësë për o shtetit shkrimtare kombëtare në Maqedoni dhe ranë dëshmorë për lirinë të cilën ne e gëzojmë sot. Kushtetit për shofim edhe hoxhallarët, imamët, dëshmorë, shëhet të rënë në luftën e UÇK-s 98-99 dhe në vitin 1991. Po janë këta herojnë që kanë rënë dëshmorë nga vitit 91, pastaj në luftë gjithsesi 39 dëshmorë, me dhe cilve po përmendi të gjithë 39, por veçanti të nderuarin të mallin dhe të papërsëritshmin, besoj pajtoheni edhe ju dhe opinioni, Mulla Jakup Hasipi, nga Kumanova, i cili pashtu i prezentuar dhe i cili nuk është ka humbur jetën në rrethona enigmatike pas luftës, por që luftën e UÇK-s, sidomos luftën e UÇK-s në Maqedoni, ka dhënë një shtytje si askush, si askush tjetër, duke sensibilizuar luftën e drejtë të popullit shqiptar në Maqedoni për të luftuar për të drejtat të tij dhe për pavarësi dhe edhe luftën e Kosovës gjithashtu.